Kryeministri Rama në një intervistë për median italiane Rai News ka folur për turizmin në Shqipëri dhe ka shpjeguar memen që shpërndau, ku krahasonte shqiptarët që iknin në Itali në vitin 1991 me turistët italianë që tashmë vinë për pushime në vendin tonë. Ma innanzitutto non era un'ironia. Nuk ishte ironi, por ishte një shaka dhe mendoj se duhet të qeshim kur ka momente të lumtura. Credo che bisogna riderci sopra quando ci sono dei momenti felici e quando. Kryeministri tha se surpriza e vërtetë e këtij viti për turizmin janë italianët, ku për pak do të arrijnë në gjysmë milioni. Perché noi amiamo l'Italia e perché vedere qui l'Italia. Italia për shumë vite na ka bërë të ndihemi si në shtëpi, dhe t'i bëjmë ne italianët të ndihen si në shtëpi është diçka që e kemi ndërruar. Shqipëria është një Itali e vogël dhe sigurisht është e qartë që nuk është akoma një vend i kushtueshëm për turistët e huaj dhe italianë, kështu që kostot janë shumë më të ulta se në Itali. Ndërkohë, jehona e radhës e turizmit në Shqipëri vjen nga fqinjët kroat, që e cilësojnë Shqipërinë si Maldivet europiane, me një det të mrekullueshëm dhe me çmime normale. Kryeministri Rama ka shpërndar në rrjetet sociale hapësirën televizive që i është kushtuar Shqipërisë në media në RTL, dhe shkruan se surpriza shqiptare po tërheq vëmendjen e mediave botërore. Në reportazh theksohet se në rrugët e Shqipërisë do të udhëtoni falas, sepse nuk ka tarifa rrugore dhe ndajnë po ashtu edhe eksperiencën e pushuesve kroat në vendin ton. Kada bi gledali ono smještaj za dvije osobe tjedan dana u Hrvatskoj sa svime da nekako ne gledamo svaku lipu, ja bih rekla čak 2 do 3 hiljade eura, dok u Albaniji sa putem i svime to je oko 1000 eura za tjedan dana i to sam možda puno rekla. Në Shqipëri ende mund të verohet lirë, në disa vende pizza mund të hatë për 5 euro, akulloria për 90 cent, kurse ekspreson mund të apish për 1 euro. Plazhet, këshqillat historike dhe çmimet e voliçme, Shqipëria siç duket i ka të gjitha. Mbyllet kështu reportazhi i medias kroate. 22.000 vizitorë kroat kanë frekuentuar Shqipërinë deri në korrik të 2023-shit, 41% më shumë se viti i kaluar.